fillimi. Demokratëve që duhet të zgjedhin kryetarin e partisë, Lulzim Basha u ofroi kandidaturën e tij si një njerëz që pretendon se tashmë ka dhënë prova leadershipi. Dhe unë këtu kam ardhur sot t'ju kërkoj që dalim jo vetëm bashkuar, por dhe të vendosur për vazhdimin e kësaj betaje. Sikundër t'ju kërkoj që të vazhdojmë të jemi bashkë me mua në vazhdimin e kësaj betaje, e cila kërkon leadership të sprovuar dhe të vendosur. Kjo sigurisht është në dorën tuaj. Por jam i bindur që betejat që kemi nisur do t'i çojmë deri në fund. Jo për veten tonë, as për karriket tonë, por për gjithë ata qytetarë Gjirokastrës. Para demokratëve të Gjirokastrës, Basha u zotua se nuk do të heqë dorë nga analizimi 25 prillit për të vërtetuar ato të cilën e konsideron masakër elektorale. Tani ndodhemi në një fazë e cila diktohet nga statuti, është vendosur nga institucionet e partisë, dhe pa diskutim, as nuk mund t'i mbivendoset dhe as nuk do të zëvendësoj analizën e plot të asaj që ka ndodhur në raport me zgjedhjet e 25 prillit. Përkundrazi, dje dhe gjatë ditës sotme ka përfunduar raporti i plot e po përkthehet në anglisht për t'u dërguar kudo si hap i parë për të avancuar më tej me këtë betejë. Pavarësisht zgarës në parti, nuk haroi jashtë vëmendjes Edi Ramën. Gjithçka 25 prill jo vetëm nuk e ka zgjidhur, por e ka bërë edhe më të rëndë. Prandaj nuk i qesh buza as kundërshtarit. E di krimin që ka bërë. E di faturën që e pret. Dhe tani do bëj gjithçka që ata që do t'i presin faturën, të jenë sa më të përçarë dhe sa më të dobësuar. Në fakt kemi dalë më të fuqishëm.